Një ditë për ditëve, në Egjipt, dy sklever afrikan, zi, janë trek, për të shqit. Një ditë për ditëve, Akhshejdiju. Thot, Kafur al-Akhshejdiju, dhe shoku i ti, sklav, i zi, Zezak, po bëjnë muhabet, kanë dalë mu shqit, si sklever ata. Ky i dyti, thot, me më ardhë me mbre një kuzhinjer, knaqem. Pse? Edhe e shërbeja të kuzhin, edhe haqë që ka të du. Qëra ambicja ti? Thot, me marrë një kuzhinjer, unë jam shërbim ti, po kryesore nuk vuj për ushqim. Shumë njerëz ambicjen maksimale kanë ngopjen e barkot. Shumë njerëz, fatkesisht. Problemi ma i madhë i ti është mëstjese unë taj. Problemi ma i madhë është da i ta ketë një sofër të bolshme me ushqime. Edhe momenti që e ngopë barkon, edhe frynjet nga ushqimi, a i kujtuan se ketë problemet e ti e përfundur. E kjo tjetëri tha, tha, kjo aspirata jote është me vogël. Tha, une aspiroj, une kam vullnet, kam ambicjet, bom, u theqës i Egjiptit. Këtë gjithë e prapë. A jenë veti dhe. Në sklever, të blem, të ushit, të thot bosh, u dhe cësë Egjiptit, tha, shumë po andron. Andra i reale. Andra që asë për afërmi, e asë për larkëti, nuk mund të realizohen. Që i tha, shuk i vetë. Edhe për të më të bo këtë muhabet, edhe një njoni tha, ati tjetër tha, ti tha, po, tha, sajtë ti, unë e për të blej. E mori të mamë kuzhinjeri ishte konaj. E mori kuzhinjeri edhe e mori me veti. Kuzhe këtë tjetërin, erdi dhe e bleu njëri prej sundimtarve të Egjiptit. Kur e bleu këtë dytin, Kafurër Akhshejdijun, i pëlqeu inteligencë e ti. I pëlqeu shkathësia e ti. Çdo ditë, do të ai mahnitej me aftësitë e këtij shërbetorit edhe jep ke pozita, jep ke grada, jep ke hapësirë, që ai të manifeston aftësitë e veta, fuqitë e veta që ka. Një ditë për ditëve u smoki pushtetari i Egjiptit. Edhe vdiq. Mi përrethi këti pushtetarit e këshin pa aftësitë, ka forë u Akhshejdijut. Edhe thanë, s'ka kush e zemenson këtë përveç e këj sklavi që u ngrit në të gradat e lartë dhe sa mori nivele shumë të larta. Dhe u bo qeveritari i Egjiptit, jo jetëm kaq, po në kohën e tij ai pushtoi Egjiptin, Shamin, madje edhe Hijazin, dy haremet. Edhe mas një kohë tash ky pushtetar, ai shërbetori i kuzhinjerit. E po, një ditë për ditëve, shkoj ta vizitoje, e po, lëm punën e tij. Kuzhinë më të punu, bërbat. I vliqë, dhe më thonë, ato entë të tia, teshet e tia. Edhe, këta Kafuri po shkon me rrethin e ti. Edhe po i thot atyve, thot, si kur on, mos kisha pas ambicje, do të boja si kë. Do të shërbetori i kuzhinjerit. Mirë po, kisha ambicje të larta. Edhe ato ambicje të larta, mësodhon në këtë pozitë që jam sot. Po të keshim ambicjen e njëjtë, do të keshim edhe fundin e njëjtë. Andaj unë edhe ju, ti edhe tjetri, dallohemi mes veti për shkak të dallimit në ambicjet tona. Secili prej juve që jeni këtu sonte, do të bëheni nesër ato që e keni ëndër më u bë. Atë që e keni ambicje të bëheni. Thashun e pak më herët, nëse dikush prej juve ka ardhur me kry fakultetin, me parullën, po u bo mirë, po s'u bo askujt asgjo, a i zbohat. Kush ka ardhë për juve, studime, me parullën, o bëhat, o shkatrohen, a i bëhat. Edhe s'ka dyshim se pre obligimeve matë mëdhaja që i ka njëri në kohën tuj, mas besimit në Allah dhe kryes obligimin dhe ti, është shkollimi. S'ka obligime tjera.